Policia e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë kanë nisur sot patrullimet e përbashkëta për sezonin turistik. Patrullimet kanë filluar në pikën kufitare mes dy shteteve në Morinë dhe më pas në rrugën e Kombit. Me këtë rast drejtorët e policisë rrugore të dyja shteteve, ai nga Shqipëria Dmond Tarkaj dhe nga Kosova nën koloneli jeton Rexhepi, tha se këto patrullime janë rezultati I suksesit të viteve të mëparshme, sipas memorandumit të bashkëpunimit mes dy policive. Punojësit e policisë të dy krave që do të bashkëpunojnë për mbarvajtjen e sezonit turistik, do të bëjnë më të lehtë qoftë trafikun që normalisht do të jetë më I rënduar se ditët e zakonshme, por qoftë edhe parandalimin incidenteve që mund të ndodhin në këtë sezon për shkak të fluksit të madh. Do ketë dy patrulla të Kosovës që vinë në territorin tonë, do cilat do të mbulojnë itinerarin që nga Morina deri në Velipoj edhe pjesën tjetër të bregdetit shqiptar. Bashkarisht do të patrullojmë, bashkarisht të mbajmë pikat kontrollit, bashkarisht të punojmë në aktivitete parandaluese me vetëm qëllim do të ofrojmë siguri, në të njëjtën kohë të ndihmojmë qytetarët të dy shteteve dhe të gjithë tjerë pesëmarrës trafik që mund të jenë në pushim. Nuk do të jemi aty për të dënuar, por do jemi për të ndihmuar, do të thotë për të këshilluar. Ndërkohë drejtori I policisë rrugore të Shqipërisë bëri të ditur për një plan masash me qëllim parandalimin e ngjarjeve apo aksidenteve në rrugët që të çojnë në bregdetin shqiptar. Policia shqiptare ka një plan të caktuar masash për sezonin turistik, ku do të përfshihen jo vetëm policia e qarkullimit rrugor, por dhe policitë e tjera, siç është policia e rendit, forca speciale për mbarvajtjen e sezonit turistik. Ka hyrë në fuqi ndryshime në kodin e ri rrugor, kanë ardhur pajisje të reja. Ky është viti 12 I patrullimeve të përbashkëta policore e Kosovë-Shqipëri në sezonin veror. Patrullimi I përbashkët do të bëhet jo vetëm në rrugën e Kombit, por deri në jug të Shqipërisë.